e frikshme, nuk do ta besoni se çfarë na shkaktojnë tapetët që mbajmë në shtëpi. Të kesh një tapet në shtëpi shihet si domosdoshmëri, madje shumë shpesh shpenzohen dhe shifra të mëdha parash për të blerë një të tillë. Por mbajtja e një tapeti në shtëpi është e dëmshme për shëndetin, pasi në një tapet grumbullohet myk, pluhur dhe pesticide nga detergjentët që përdorim për pastrim. Pashtu, gazra toksik që ndodhen në ajër mund të mblidhen në pjesë të vogla të cilat ngjiten në tapet dhe më keqja është se këto ndotës mund të ngrihen në ajër gjatë lëvizjeve të mobiljeve, marrjes së plurave dhe gjatë ecjes mbi tapet. Më të rrezikuarit janë fëmijët dhe bebet, pasi ata kalojnë shumë kohë duke luajtur mbi tapet. Gjithashtu elementët kimik apo sintetik që përdoren për prodhimin e tapeteve përmbajnë komponent organik të paqëndrueshëm të cilët shkaktojnë goxha substanca të dëmshme në ajër.